Kryeministri kapet me komentuesit, replikon në Facebook. Kryeministri Edi Rama, krahas përgjigjeve me zë e figur, ka filluar të komentojë edhe në Facebook. Këtë herë ai ka zgjedhur të shkruajë dy komentuesve, njëri prej të cilëve pyeste se kur do largohej nga drejtimi i qeverisë. Kryeministri shkruan se diçka të tillë vendos populli dhe ai i jep kupën në fund. Ata që përdornin dhunën për karrige kanë ikur përgjithmonë, shkruan Rama në koment.